Digjet në mesnat automjeti bashkisë Lezhës që përdorte kryetari bashkisë Fram Frokaj dhe një mjet tjetër i parkuar pranë tij. Ngjarja u shënua në lagjen Beslidhja, ku dy mjetet që ishin të parkuar pranë njëri tjetrit në parkingun e një pallati janë ndjegur. Nga flakët janë përfshirë automjeti tip Mercedes ML me targë AA400YK në pronësi të shtetasës me iniciale SHP, e marrë me qëra nga bashkia e Lezhës dhe në përdorim nga kryetari bashkisë. Si dhe mjeti tjetër tip Mercedes-Benz me targë LE-7495E në pronësi të shtetasit me iniciale KL. Bashkia Lezhë në një deklarat pas ngjarjes bën me dije se automjeti i djegur ishte marrë me kontratë huapërdorje, për shkak se institucionin nuk ishte në pronësi makinë për lëvizjen e kryetarit apo administratës. Teksa pritet përfundimi hetimeve për të zbardhur shkaqet e djegjes së mjetit, Bashkia Lezhë bën thirrje të hidhet dritë mbi këtë rast, nëse ishte zjarrvënie e qëllimshme apo defekt në automjet. Për ngjarjen reagoi edhe vetë kryetari i Bashkisë Lezhës, i cili nuk përjashton mundësinë që zjarrvënia të ketë qenë e qëllimshme, duke e përjashtuar mundësinë e një defekti teksa mjeti ishte i parkuar. Frokaj dyshon se zjarrvënia ka qenë e qëllimshme. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë përgjatë rrugës dhe në afërsi të vendngjarjes, si dhe ka marrë në pyetje disa persona. Priten hetimet nga eksperti piroteknik për të përcaktuar shkakun e rënjes së zjarrit.